Po. Grev se zbën, hiç ndryshe, zbën. O, kur gjo hiç nuk ka, kur gjo se o mush fletoria pe i borgjeve t'juja, nuk po kam ven mo ku me shku. O. E spitali. O. Spitali. Nuk do ta. Do të ndalimi së mos punuar dhe së këtë. E ke majtë që po vojtë valinje? Po duke, mirë, më e. Aj. Mërë ti normali e motrën e të kryndë e tyrën e vetë se jo ka do me dek njeri? Jemi në grev, Jaran. Qdo të ejnëte në orën 22, spitali mëj famqëm në Kosovë, Spital X! Mos e leme ti! Sponsor general i serialit Spital X, Banka Ekonomike.